Informohuni me Zhurma TV. Bëni subscribe për më shumë video. Brikena në zi, humb personin e dashur. Brikena Beqiri është një ndër moderatoret më të njohura në ekranet televizive. Atë e shohim pothuajse çdo ditë në emisionin e mëngjesit. Moderatorja e njohur sot ka ndarë një lajm të errët për jetën e saj bashkë me ndjekësit. Ajo ka njoftuar se personi më i dashur i familjes, pikërisht nëna e saj ka humbur jetën. Mami u shua, drita ime që më le të vetme, ka shkruar Brikena në lajmin për humbjen e jetës së nënës së saj.